Përshëndetje të dashur teleshikues të televizionit Kanal 3, po japim lajmet. Unë jam Vjollca Sadiku, ndërsa sot në lajme ndër të tjera është do të shiqoni. Fillon Kongresi tematik i Bashkimit Demokratik për Integrim. Pranohe 92 kërkesa për elaborate pa pagesë. Transparencë më e madhe për fondet lokale që u dedikojnë OJQ-ve. Fillojmë me informatat më gjerësisht që i paralajmëruan për këtë edicion informativ. Nesër dhe pas nesër do të mbajt kongresi tematik i partisë më të madhe të shqiptarëve në Maqedoni, Bashkimi Demokratik për Integrim. Në kongresi që ka kumtuar udhëheqësia e partisë, do të marrin pjesë edhe përfaqësues të partive të tjera, por edhe diplomatë të huaj. Siç na informoi kryetari i degës të Bashkimit Demokratik për Integrim në Dibër dhe kryetari i komunës Rushdi Lata, në kongresin e Bashkimit Demokratik për Integrim që do të mbahet në Shkup, do të marrin pjesë 10 delegat nga dega e Bashkimit Demokratik për Integrim të Dibrës. Trej delegatët marrin pjesë drejt për drejt si dhu udhëheqës të funksioneve të partis, kurse 7 të tjerë si delegatë zgjedhur të kuvendit të partis. Në kongresin tematikë, si pas dhënësit të partis, do të trajtojnë temat si integrimet euroatlantike dhe fqinjësia e mirë, qeverisja e mirë dhe demokracia konsensuale, si dhe zhvillimi ekonomik dhe mirëqenia sociale. Në komunat Dibër dhe Qendërzhup është regjistruar një numër i ulët i kërkesave për elaborate pa pagesë që u takon familjeve me probleme sociale, por edhe me paga të ulta mujore. Këtë e konfirmojnë përfaqësuesit e njësisë për katastër të pasurive të patundëshme në Dibër. Udhëheqës i njësisë të këtij institucioni Muharrem Rahmanovski theksoi se deri tani janë marë parasisht 92 kërkesa nga ana e familjeve me probleme sociale, por edhe me paga të ulta. Si pas ti bëhet fjalë për një numër të ulët, me që qytetarët e kësaj kategorie duhet që të shfitëzojnë normat ligjore kur është në pjetje realizimi e elaborateve falas për të legalizuar objekte të tyre që janë ndërtuar në mënirë të paligjshme. Si pas ti, numri i kërkesave për legalizim është i madh në të dy komunat në fjalë, mes të cilëve ka edhe kërkesa të kategorive të personave të cilët u takon përgatitja elaboratit pa pagesë. Duhet theksuar se në këtë njësi të katastrit në Dibër vazhdojnë të apelojnë për shfrytëzimin e personave në fjalë këtë mundësi që ofron ligji. Nga ana tjetër, sipas personave të cilët ende nuk kanë shfrytëzuar këtë ofertë të qeverisë për realizimin e elaborateve falas, theksojnë se për të arritur deri tek elaboratet nevojiten mjete plotësuese. Përndryshe, sipas përfaqësuesve të njësisë të urbanizmit, pranë pushtetit vendor në Dibër nga komuna e Dibrës, janë bën 2085 kërkesa nga të cilat mbi 800 kanë marrë vendime pozitive, ndërsa sa i takon komunës Qendërzhup, numri kërkesave ka qenë mbi 1000, ndërsa vendime pozitive kanë marrë mbi 300. Në komuna Dibër dhe Qendërzhup janë ndarë mjete nga buxheti për përkrahje të projekteve të shoqatave qytetare, por nuk ka informata kthyese për transparencën për argjimin e mjeteve nga ana e OJQ-ve. Këtë e konfirmojnë përfaqësuesit të shoqatave qytetare, të cilët të realizojnë projekte transparente dhe më të madhe të fondeve lokale dedikuar shoqatave qytetare. Projekti që realizohet në disa qytete të Maqedonisë me përkrahje të Fondacionit për Zhvillim të Bashkësisë Lokale dhe disa organizatave joqeveritare dhe USAID-it është duke u realizuar edhe në komunën e Dibër dhe Qendërzhupës. Projekti ka për qëllim të fuqizojë rregullat për mënyrën e përcaktimit të metodologjisë në lidhje me ndarjen e mjeteve dhe transparencën e tyre. Në lidhje me shpërndarjen e fondeve për rimëkambjen e shoqatave joqeveritare, komuna e Dibrës dhe komuna e Gjupës këte e bëjnë në mënyrë jo dhe aq transparente, pasi që për aplikimin për këto fonde nuk ka dhe një metodologi para prakisht përcaktuar. Dhe ashtu që organizatët joqeveritare dhe klubet të ndryshme nuk i marrin në mënyrë të saktë ata fondacionet cilave ju takojnë ose për të cilat bëjnë aplikim.
Si pas realizatorëve të këtij projekti, metodologia do të realizohet nga përfaqësuesit e pushtetit vendor, organizatave qytetare edhe disa institucioneve të cilët merren me këtë çështje. Në lidhje me transparencën e shpërndarjes të fondeve për organizatat qytetare dhe klubet apo shoqata të ndryshme që punojnë në sferat e ndryshme, Komuna e Dibrës, kemi thamë më parë dhe prapë do të përmendim që nuk kanë dhe një metodologi të përcaktuar. Prandaj, gjithë tendimet, tendenca e jonës që të formohet një grupi posaçëm dhe atë e kemi të planifikuar që në bashkëbisedime me administratën komunale, me këshilltarët komunalë, dhe me përfaqësues të shoqatave komunale të bëjmë një trup. Pritet që projekti të sjellë definitivisht e kalimin e situatës me qëllim që opinioni, por edhe institucionet, të dinë ku përfundojnë mjetet që ndan pushteti vendor për projekte të sektorit jo qeveritar. Ndërmarrja komunale publike standardi në Dibër, e cila menaxhon me ujësjellësin Rosok Dibër dhe realizon grumbullimin e mbeturinave publike, ka ndërmarrë aktivitetet të shumta për të kalimin e krizës financiare. Kohëve të fundit drejtoria e kësaj ndërmarrje në koordinim me pushtetin lokal dhe qeverinë e Maqedonisë pritet që të sigurojë një kredi me të cilën do t'i paguajë kontributet e papaguara. Drejtori i ndërmarrjes publike Mazlum Leshi dje në Dibër ka patur takime përfaqësues të qeverisë për të kalimin e problemit. Këta janë takime që janë bënë në kontinuitet të dy muajve të fundit. Leshi thekson se sot ka vazhduar takime edhe në Shkup me përfaqësues qeveritar dhe me një bankë që priten të marrin kredi. Besojmë, thot drejtori Leshi, që me margjin e kredisë të tejkaluaj të rësisht problemi me pagesën e kontributeve, të cilët nuk janë paguar shumë vite. Në Lumi Radik vazhdojnë të përfundojnë mbeturina të cilët vijnë nga fshatrat e rajonit të Rekës së Poshme. Këto ditë të marsit, kur reshjet janë më të theksuara me proskat e fshatrave të ujërave të Radikës, përfundojnë mbeturina të shumta, edhe pse ndërmarrja publike Mavrovë bën grumbullimin e mbeturinave edhe në rajonin e Rekës së Poshme, përsëri nga disa deponit e egra ndotjet në Radikë vazhdojnë të jenë evidente. Lumi Radik, i cili është një ndër lumenjtë të më të pastër në Maqedoni, vazhdon të jetë në shënjestër të ekologëve. Ky lum, për fat të keq edhe përkundrit masave të ndërmarra të ndërmarrjes komunale, po ndotet nga ana e personave të papërgjeshëm, të cilët vazhdojnë të hudhin mbeturina në lum. Këto ditë ka një rritje të lumit të Radik pasi që reshjet janë të shpeshta, por pritet sidomos muajve në vazhdim me shkrirjen e borës, Lumi Radik të arris nivelin edhe në liçenin e Dibrës të derdh më shumë sa si të ujit. Gjatë muajit e arshëm, është paraparë dhe është paralajmëruar që të kenë disa aksione për pastrimin e Rekës nga ana e shoqatave jo qeveritare të komunës Mavrovë-Rostush. Ministria e Punëve të Brendshme të Republikës së Maqedonisë, Qendra Rajonale për Punë Kufitare Perëndim, Stacioni Policor për Kontrolla Kufitare Xhepisht, informon qytetarët të komunës Dibër se më 30 mars të këtij viti, nga ora 8 e deri në orën 14, si dhe më 17 prill, po të njëjtën orar, përfaqësuesit të MPB-s në lokacionin Tepsia do të realizojnë qitje me arkë. Luten qytetarët për shkak të sigurisë të mos frekuentojnë në datën dhe orët e caktuara në këtë lokacion. Vazhdojmë me bllokun e lajmeve nga vendi. Komisioni Evropian ende nuk është përgjigjur në letrën ftesë nga Prokuroria e Maqedonisë për dërgimin e ekspertëve ndërkombëtar të drejtësisë, me qëllim që ta vëzhgoj rastin gjyqës Sërpuqi, që pritë së shpejti të filloje në të cilën mes të tjerash, është akuzuar edhe lideri LSDM Zoran Zaev për bashkëpunim me shërbimet e huaja sekrete dhe shantazh të kreu shtetëror. Siç njofton korespondenti i MIAS nga Brukseli, zëdhënësja e Eurokomisionit Maja Koçançish, sot theksoj se Brukseli ende nuk ka vendosur nëse do të dërgoje ta vëzhgoj rastin gjyqës Sërpuqi. Qeveria ka një plan për ndalje nga kriza i cili parashikon që për secilin që në çfarë do lloj mënyre e ka shkeru ligjin dhe gjen dëshmi për atë të përgjigjet para institucioneve të shtetit. Këtë e theksoi kryeministri Nikola Gruevski duke i përgjigjur pyetjes së deputetëve në kuadër të seancës kuvendore.
gjithsesi se kemi plan për dalje nga kriza. Plani është që secili që ka shkelur ligjin ose me incizimin e materialeve ilegale, me emitimin dhe çfarë do lloj hapi tjetër për të cilin do të gjejnë dëshmi se dikush ka shkelur ligjin, të përgjigjet para institucioneve të shtetit, ka thënë Nikola Gruevski. Opozita në Maqedoni dje publikoi përgjimet e reja të kryeministit Gruevski me antarët e qeverisë. Kreu i LSDM-s Zoran Zaev, pas publikimit të përgjimeve, thotë se qeveria duhet të ndërhiqet në krye me kryeministrin Nikola Gruevski. Nga prokuroria themelore publike njoftuan sot se lëndët për bisedat e përgjuara dhe paditë penale të ngritura nga LSDM-ja u janë shpërndarë 17 prokurorëve. Të gjitha lëndët janë shpërndarë për të punuar. Një pjesë e tyre deri më tani janë ndërmarrë veprime të caktuara, ndërsa në rrjedhë janë edhe aktivitetet në pajtim me ligjin dhe procedurën penale, kodin penal dhe rregullave të mbrojtshme për punën e prokurorisë publike. Kujtojmë se ashtu sikur ndaj të gjitha padive të tjera penale dhe ngjarjeve, pavarësisht asaj se kush është paditës dhe kush i paditur, prokurorët publik kompetent veprojnë në njëjtë edhe në lëndët e përmendura. Këto ishin lajmet nga vendi, ne vazhdojmë me blokun e lajmeve nga bota dhe rajoni. Pak më shumë se 3 orë pas vendimit të Kuvendit të Shqipërisë për lejimin e arrestimit të deputetëve, Tom Doshi dhe Mark Froku, Prokuroria e Përgjithshme dhe Policia e Shtetit janë vënë në lëvizje për ekzekutimin e urdhër ndalimeve për 2 deputetët. Ndërkaq, Tom Doshi shkrua në Facebookun e ti, e vërteta do të dalë në shesh. Ndërkaq avokati Doshi thotë se do të kërkojmë lirimin në gjykatën e lartë. Gjithashtu edhe avokati Froku thotë se do të ankimojnë edhe në gjykatën kushtetuese. Policisë të Tiranës janë dashur vetëm pak minuta për të organizuar planin e ndalimit dhe zbatimin e 2 urdhërave të ndalimit, pothuajse në të njëjtin interval kohor. Një ndërtesë është shembur dhe një tjetër është përfshirë nga flakët në New York pas një shpërthimi. Shërbimet e emergjencës mbritën në vendin e ngjarjes dhe bëjnë të ditur se të paktën 16 persona janë plagosur, nga të cilët 4 ndodhen në gjendje të rëndë shëndetësore. Flakët të mëdha shpërthien jashtë një ndërtese 5-katëshe pas një shpërthimi, i cili nga të dhënat e para dyshohet të ketë ndodhur nga një rrjedhje gazi. BBC raporton se të paktën 250 forca zjarri mbritën në vendin e ngjarjes dhe punuan për shuarjen e flakëve. Ndihmës kapiteni avionit të Germanwings, një 28 vjeçar gjerman, u mbyll brenda në kabinën e pilotimit me sinimin për të shkatëruar avionin, ndërsa komandanti përpiqej më kohë të rrëzonte derën për të shmangur katastrofën. Është ky versioni shokues që ofron kutia e parë e zeze e avionit tip Airbus që u rrëzua në Alpet franceze. Verzioni është publikuar nga prokurori që po jeton tragjedinë, Bridge Robin, në Marseille. Sipas verzionit, në fillim dy pilotët po bisedonin, më pas komandanti ka dalë nga kabina, por në kthim ka gjetur derën e mbyllur dhe është përpjekur për ta hapur, por nuk ka arritur. Teleshikues të respektuar, dham lajme që kishim përgatitur për këtë edicion informativ. Ju falenderoj për vëmendjen. Bashmirupafshim.